Nadia, Nadia, Aleluia. May herein Christit vlezër, lexojmë te libri Isaia profeti, kapitulli 66. Kapitulli 66 tek Isaia. Kapitulli 66 pra tek Isaia. Këtë thot Zoti, qielli është froni im dhe toka është mbështet këm, është mbështetja e këmbëve të mia. Kush ku është pra shtëpia që mund të më ndërtoni dhe ku është vendi i slodhjes ime? Tër këto gjëra i ka bërë dora ime dhe të gjitha kanë ardhur në ekzistencë, thot Zoti. Mbi kë pra do të kthej shikimin tim, mbi atë që është i përulur, ka frymë të penduar dhe dridhet nga fjala ime. Kush flijon një ka është si të vritet një njeri. Kush flijon një qenj është si të thyen të qafën e një qeni. Kush paraqet një blatim ushqimor është si të ofronte gjak derri. Kush djeg temjan është si të bekonte një idhull. Ashtu si këta kanë zgjedhur rrugët e tyre dhe shpirti i tyre kënaqet në veprimet e tyre të neveritshme. Kështu edhe unë do të zgjedh fatkeqësinë e tyre dhe do të bëj që të bjerë mbi ta ajo të cilën ata druajnë. Sepse kur thira askush nuk u përgjigj, kur fola ata nuk më dëgjuan. Përkundrazi bën atë që është e keqe në sytë e mi dhe parapëlqyen atë që nuk më pëlqen mua. Dëgjoni fjalën e Zotit ju që dridhin nga fjala e tij, vëllezërit tuaj që ju urrejnë dhe ju dëbojnë për shkak të emrit tim. Kanë thënë, le të tregoj Zoti lavdin e ti me qëllim që ne të mund të shohim gëzimin tuaj. Por ata do të jenë të shushatur. Një zhurm del nga qyteti, një zë vjen nga tempulli, është zëri i Zotit që u jep hakun armiqve të ti. Para se të provoj dhembjet e pjelljes, ajo ka pjell. Para se të vini dhimbjet, ajo lindi një mashkull. Kush vallë ka dëgjuar një gjë të tillë? Kush vallë ka parë gjëra si këto? A lind vallë një vend brenda një dite të vetme, apo një komb vjen vallë në dritë brenda një çasti? Por Sioni me të drejtë dhembjet lindin fëmijët e saj. Do të çoj vallë në çastin e lindjes pa e bërë të pjellë, thot Zoti. Unë që bëj të lindin, a do ta mbyllja vallë barkun e nënës, thot Perëndia ynë. Amin. Këtë thot Zoti dhe shumë e rëndësishme, dashur vëllezër, që të bëjmë kujdes dhe të dëgjojmë kush na flet. Kush na drejtohet neve? Sepse shumë flasim. Por fjalët e njerëzve nuk kanë as fuqi, nuk kanë as pushtet, nuk kanë as përfundime, as frute. Sepse janë mendime njerëzore ato që nxjerrin. Prandaj për këtë që është shkruar dhe shkrimi i Zotit nuk mund të mohohet dhe Ungjilli i Jezu Krishtit dhe vetëm Ungjilli i Jezu Krishtit është fuqia e Perëndisë që shpëton çdo njeri që beson tek ai. Tek Ungjilli i Jezu Krishtit ka pra rëndësi shumë të madhe që të bëjmë kujdes dhe të dëgjojmë kush na flet dhe në mënyrë të veçantë çfarë na thot. Dhe nëse ky zë njerëzor bëhet, e kalojmë këtë. Nëse e anashkalojmë, domethënë, nëse ky zë është nga i mbipushtesmi, ai që është mbi gjithçka, i mbifuqishëm, mbi pushtesëm i cili banon në përjetësi dhe emri të cilit është Perëndi i mbipushtesëm, dhe ka aty ku ka shumë rëndësi të bëjmë kujdes çfarë thot, sepse ato që thot jo vetëm na interesojnë dhe për neve kanë rëndësi për neve personalisht, por kanë dhe një veprimtarin në jetën tonë, një rezultat në jetën tonë, sepse është fjalë Perëndie. Këtë thot Zoti i qiellit, Zoti mbi fuqive, ai që banon në përjetësi, ndërsa qielli është froni i tij dhe toka është
mbështetja këmbë vetë ti, stoli këmbë vetë ti. Ai banon lart në qiell pra dhe këtu në tok. Në tok ku banon? Kush do na i përkthej këtë? Ku mundet ta gjim Perëndin? Në këtë mal, në atë vend aty matan, për shembull. Dhe i vetmi që na sjaron këto gjëra është ai i cili thot un banoj në vendet shumë të larta dhe në vendet të shenjta, por banoj tek ai që ka zemrën të dërmuar dhe frymën të përulur. Ai është vendi i banesës dhe i qetësisë, i prejes së Perëndis, që prejet Perëndia. Tek ai që ka frymën të përulur dhe ai që ka zemrën të dërmuar, sepse fryma e njeriut është frymë mburrje ose egoiste, kujton sikur di shumë gjëra, ka fantazi dhe ato që fantazon në mendjen e tij kujton se janë të vërteta. Kujton dhe teoritë e tija brenda janë që kjo është e vërteta. Por nuk janë kështu gjërat, vëllezër. E vërteta është vetëm Ungjilli Jezu Krishti, vetëm Jezu Krishti. Un jam i vërtet, e vërteta e drejtë, rruga e vërteta dhe jeta, tha Krishti. Kështu pra, nëse ne vërtetohemi brenda vetes tonë, jemi të bindur që ajo që ka më shumë vlerë dhe ta dëgjojmë me shumë kujdes është fjala e Perëndis, atëherë edhe Perëndia do të na flasi, nëse neve do dëgjojmë, por edhe Perëndia do na ftojë, nëse neve do pranojmë ftesën që ai na bën. Sot pra dhe çdo ditë Perëndia fton secilin nga ne veç e veç, jo të gjithë bashk, në mënyrë të veçantë, domethënë. Por neve do bëjmë kujdes në ftesën e tij. Perëndia mundet na flasi, por neve nëpërmjet besimit do ta dëgjojmë zërin e tij. Sepse ato të cilat ai duhet të thotë dhe ato që flet Perëndia, çdo gjë që flet janë gjëra të tmerrshme, të tronditshme dhe ndryshojnë jetën e njeriu. E shpërfytyrojnë mendimet dhe rrugën e njeriut, e nxjerrin njeriun nga errësira dhe sjellin në dritën e vërtetë. Nga pushteti i Perëndis kësaj bote që është djalli dhe Satani, dhe sjellin në mbretërinë qiellore të Perëndis. Mbretërinë e Perëndis. Dhe çfarë shikon Perëndia para se të flasi? Shikon njerëz të cilët e dëgjojnë atë dhe e kërkojnë atë në jetën e tyre. Dhe do që të zbulohet atyre që ta gjejnë. Sepse kushdo që kërkon Krishtin, Krishti do vi ta gjejë atë person. Dhe kjo është diçka e tmerrshme, domethënë, tronditëse, që kaq shumë e deshi Perëndia ne na deshin e njerëzin, sa që flijoi birin e tij vetëm Jezu Krishtin dhe dërgoi dhe u bë i mallkuar lart në kryq, vdiq që të mos vdesim neve. Ai Perëndi pra shikon njerëz të cilëve u flet dhe nuk dëgjojnë, shikon njerëz që ju flet dhe e dëgjojnë, shikon dhe njerëz që e kërkojnë dhe nuk e gjejnë. Dhe drejtohet tani dhe thot: kush është vendi të cilët ju doni që unë të banoj? Kush është vendi që ju doni të ndërtoni që unë të prehem atje? Unë nuk kërkoj vend që të banoj dhe vend që të prehem, sepse vendi i banesës sime dhe i prejes sime është fryma e njeriu që ka të dërmuar dhe zemra e dërmuar dhe e përullur e ati e njeriu. I të përullur, frymën e përullur që ai që njef që çfar pa Krishtin asgjë nuk bën, dhe ai që ka zemrë të dërmuara, ai i cili ka dashuri, ka dhëmshuri, nuk ka zemrë të rrept, të fort. Ai që është krenar ka një zemër frymburrje, frym egoizmi. Kurse ai që ka zemër të dërmuar ka zemër të butë dhe të thërmuar. Kjo është zgjedhja që bën Perëndia. Kjo është ajo dëshira e Perëndis, që të gjej njerëz të cilët kanë frym të përulur dhe zemër të dërmuar, dhe njerëz me zemër të dërmuar.
Do me thënë, zemër të butë dhe që kupton dhe dëgjon dhe dashuron falë dhe bëndurim dhe frymë njeriu të cilin, i cili nuk e quan veten e tij që është i pari dhe i më i shkëlqyeri, por e quan veten e tij që është i vogël dhe i parëndësishëm. Dhe duke shikojtur këtë gjendje të këtyre njerëzve, bën një pyetje shumë të tronditur dhe që është dhe mesazhi sot për ne. Unë që jam i mbipuqishëm, te kush do shikoj me dashuri, te kë njeri do ta shikoj me dashuri dhe do jemi dashur me të? Kujt do t'i dhuroj? Sepse ka dashuri Perëndie, ka dhe pëlqim të Perëndis, por ka dhe që nuk mos kënaqësim të Perëndis. Na pyet Perëndia dhe këtu tani na i sqaron, dhe pyetja është tani personale për secilin nga ne. Do që Perëndia mos të interesohet për tyja? Beson që ka Perëndi? Do që Perëndia të jetë afër teje? Do që Perëndia të jetë i dashur me ty? E s'do të thotë dashuri Perëndis. Dashuri Perëndis do të thotë, vëllezër, që çdo gjë që bën ti, ai do ta bekoj. Çdo gjë që të kërkosh, ai do ta japi. Në lutje bëhen këto gjëra. Çdo gjë që të prekësh, Perëndia do ta bekoj atë. Është një gjendje e veçantë, e gjendjes njeriu, ku ky njeriu i cili me të vërtetë gjën në ecjen e tij dhe në rrugën e tij të jetës tij bekimin e Perëndis, Perëndia pëlqen atë lloj personi. Dhe e sqaron tani Zoti Perëndia, do shikoj me dashuri tek ai person i cili ka frymë të përulur dhe zemër të dërmuar, tek i cili do vi që të banoj tek ai, dhe kjo nuk e siguron besimin e Perëndis, por bekimin e Perëndis, atë dashurin e Perëndis e siguron ai që ka frikë nga fjala e Perëndis. Çdo të thotë dridhje në fjalën e Perëndis. Një njeri i cili njeh shumë, di shumë gjëra, dëgjon shumë gjëra, por duke njohur më së vërtet brenda vetes tij që e vërteta është Ungjilli dhe jetën e tij e bashkëngjit tek Ungjilli i Jezu Krishtit për çdo gjë. Me frikë dhe dridhje punon praninë e tij dhe shpëtimin te Perëndia. Do që të jetë kurdoherë dashuria e Perëndis me tyja. Kërkoje nga Perëndia, nuk mundet të bësh, nuk mundet të kesh. Do që të duroj Perëndia frymë të përulur dhe zemër të dërmuar njeriu që të banoj brenda vetes tënde me çdo lloj fuqie dhe ki kujdes dhe shto në veten tënde, o Zot, më bën në jetën time që unë të kem dridhje në fjalën tënde, të kem frikë fjalën tënde. Atëherë Perëndia, që është besnik në fjalën e tij, veten e tij nuk e mohon, nuk mundet të mohoj veten e tij, atëherë premton dhe e vërteton këtë tek gjithë ne sot, që unë do shikoj të ka i person që nuk mund të këtë zemër të përullur dhe zemër të dërmuar dhe frim të përullur dhe nuk mund që të dridhet në fjallën time, por unë mundem të apik të loj personi, unë mund të i dhuroj një frim të til, një zemër të til dhe një dëshir të til, një mëtyr jetese që të këtë dridhje në fjallën e Perëndis. Atere gjërat ndryshojnë. Dhe kështu, dashu vlezër, të gjitha ato që bëjmë ne njerëzit, duke shpresuar të dashuri e Perëndis, vërtetohen që janë gjërat kota, dhe vinë Perëndia, një nga një dhe na i sjaron këto gjëra, dhe duke thënë, në dhjatën e vjetër, bëni flijime, thernin, baktin, që se flion dhe sjell bëni ofertë, që se adhuron Perëndi, ose Perëndin, ose të vërtetin Perëndin, me gjithë zemrën tënde, me zel, me besim, por
pa patur këto tre karakteristika, frymë të përulur, zemrë të dërmuar dhe të kesh frikë në fjalën e Perëndis, flimi yt është i kot, s'ka asnjë lloj përfundimi. Nuk ka asnjë lloj përfundimi. Do lutesh, do kërkosh, do agjërosh, do studiosh fjalën e Perëndis, do kërkosh Perëndin, do bësh, do rrish të natën pa gjumë në kërkesën që të lutesh me Zotin, po s'ka asnjë lloj përfundim. Pse? Sepse Perëndia nuk shikon flijimin tënd me dashuri. Nuk e vlerëson këtë që bën, domethënë. Nuk është në paqe me tyja. Shikon tani jo i kënaqur ndaj teje. Çfarë bën këy me këtë kokë që ka për shembull, falni. Një kokë thatë, për shembull, një kokë, një njeri pa mend, me një zemër kaq të rrept që ka, domethënë një zemër kaq të fortë dhe lutet, më kërkon, nuk mundem t'i afrojmë këtij lloj personi. Krenarin që ka dhe mburrin që ka brenda dhe rrepsin që ka brenda në zemrën e tij është pengesë e madhe që unë të vetet e ka i, por ai dua të shkoj dhe ai nuk më lejon, do të thënë nuk mundem të futem. Zbën këto gjëra, prandaj Perëndia na tregon rrugën e vetme që mundet njeriu t'i afrohet Perëndis dhe është e shkruar, afrohuni Perëndis dhe atëherë Perëndia do afrohet juve. Por si do afrohem Perëndis kur nuk ka, kur përpara meje ka pengesa të mëdha, për shkak të kam zemër të fortë, të rrept dhe jam dhe mburravec ose krenar. Por në qofë se sot pra vim në veten ton, pendohemi ndaj Perëndis, jo sepse jemi të palishëm ose të pa drejt, por nuk kishim kuptuar kush është mënyra që nuk shijojmë bekimin e Perëndis. Prandaj për këtë, që ose vim sot t'i themi Zotit, o Zot të lutem shumë, mos i merë përsi për gjitha këto gabimet e mia, e çfarë kam bërë, por më dhuro sot frymë të përulur dhe zemër të dërmuar. Të dashur vëllezër, do t'a dhuroj Zoti këtë. Amin. Do na i dhuroj Zoti. Dhe në qofse shtojmë akoma, më ndihmo atë, o Zot, që dhe të m'japësh një mënyrë jetese të tillë që unë të kem frikën tënde, me frikë dhe me dridhje të punoj për shpëtimin tim brenda fjalën tënde, atëherë Perëndia do të jetë ai që do veproj brenda teje, edhe vullnetin e tij, por edhe do veproj me gjithë fuqinë e frymës së shenjtë. Brenda teje do punoj dhe do të zbuloj vullnetin e tija, dhe do vi fuqi e frymës së shenjtë dhe do të jap mundësinë që të mundesh të ecësh në rrugën në vullnetin e tij, dhe kështu që ti jesh të dridhësh fjalën e Perëndis. Dhe atëre dashur vëllezër, dhe ju lutem shumë të bëni kujdes për këtë. Atëre Perëndia në jetën tënde do bëj gjëra të mëdha, sepse kjo është dëshira e tij. Atëre Zoti në jetën tënde do i ndryshoj të gjitha. Atëre do të bëj tyja vend të banes vendin e tij banes. Atëre ti do jetë ajo e cila Perëndia të ka dhuruar tyja, sepse është i mëshirshëm, i dhëmshur, i pëlqen të dhuroj, i pëlqen të bekoj njerëzit. Lavdrohet kur zbulohet në jetën e njeriu bekimi i Perëndis. Kjo është lavdi e tij. Mendoni vëllezër dashur, çfarë flimi bëri Perëndia dhe dhabirin e tij, pse? Sepse në fillim e krijoi Perëndia qiellin dhe më vonë tokën, dhe tokën e zbukuroi, e mbushi me një njeri të cilin e bekoi, duke i thënë shumoni, por qielli i lartë është bosh nga njerëz të cilët, nga ato krijesat që ka bërë Perëndia, që janë një ngjasim me të. Prandaj tek njeriu i dha grua që të jetë në ngjasim me të, i njëjtë me të. Kurse te Adami i dha grua si të jetë i ngjashëm me të, dhe tek Eva dha burr që të jetë i ngjashëm me të. Dhe kështu që
shkojnë me njëri tjetrin, por edhe nëse akoma kanë bërë gabim, na jepet mundësia që të lutemi njëri për njërin e për tjetrin. Kështu që Perëndia të ndërhyjë në jetën e gruas time dhe ta bëj gruan më të shkëlqyer për mua, dhe të lutet gruaja ime për mua, dhe të mbëj Perëndia burrin më të mirë për të, një dhe të vetmi, por dhe që të dëgjohet lutja dhe që të ketë përfundim lutja, dhe në vazhdim, siç do shikojmë, të kemi fryt të madh, fryte. Është e domosdoshme që të vazhdojmë me kërkesë, me frymë të përulur dhe me zemër të dërmuar, dhe të kemi frikë në fjalën e Perëndisë dhe atëherë, para se të ketë dhimbje, lindi. Para se të vini dhimbjet e saj, u shlirua dhe lindi një mashkull. Me njëherë vinë përfundimi dhe fryti. Beso ti në fjalën e Perëndisë, thotë Krishti, dhe do të shpëtojesh ti dhe familja jote. Por nuk mundet që lutja jote të jetë kënaqshme tek Perëndia dhe të shijosh vullnet dashurinë e Perëndisë, qoftë lutja jote bëhet nga njerëz të cilët janë me, qoftë nuk është me frymë të dërmuar dhe me zemër, me frymë të urtë dhe me zemër të dërmuar. Dhe që nëse nuk janë në vullnetin e Perëndisë, nuk bëhet me forcën tënde, por vetëm nëpërmjet fuqisë frymës time të shenjtë. Të dashur vëllezër, do të them diçka ndoshta do duket e rrep, por do të them kështu siç ma tregoi Perëndia. Ka të kristeri i cili vin kot në kishë që të më takoj. Ka fëmijë Perëndisë që punon të më takoj dhe i arrin qëllimin. Por ka dhe të krister që është porta e hapët që të vi të hyet dali, të më afrohet. Dhe të vinë prerin tim dhe unë të vi brenda ti. Dhe të gjitha këto vëllezër dashur, kjo është një sekret i madh, i tmerrshëm. Do ta besosh këtë? Unë e besoj këtë. Na dhuro Zot sot një frymë të përulur njeriu, një zemër të dërmuar njeriu që të banosh brenda nesh, dhe na jep o Zot frikë që të kemi të dridhemi në fjalën tënde. Dhe atëherë dashuria do jetë lavdishme në jetën tonë, dashuria jote. Dhe atëherë pyet Perëndia. Tani që e kuptuat, pse nuk besoni? Tani që u asjarova, pse nuk e pranoni? Pse zemra juaj akoma nuk ka marrë një pozicion për para meje, një vënd? Unë nuk jam ai që sjell lindjen dhe nuk do të bëj tyja që ti të lindësh. Të lindësh bi Perëndie. Unë nuk jam ai që krijoj shumimin e lindjes njerëzve. Unë që shumoj njerëzit, unë nuk mund të krijoj shumim të njerëzve të Perëndis, të fëmijëve të Perëndis. Unë nuk jam ai ku çdo gjë është e mundur në dorën time dhe asgjë nuk është e pamundur në dorën time. Nuk mundem unë të bëj në jetën tënde ato të cilat ti kujton se nuk bëhen. Është diçka e pamundur tek Perëndia kur gjën një njeri që të bashkëpunoj me të, një njeri që të interesohet të bëj vullnetin e Perëndis dhe të kërkoj të vërtetën e Perëndis, me një njeri që liroj popullin e Izraelit nga Goliathi, me një njeri u predikua ungjilli Jezu Krishtit në gjithë botën, me një njeri ku me të vërtet beson fjalën e Perëndis, ka besim të fjalën e Perëndis. Ne dhe sot dashur vëllezër ta themi këtë. Besoj fjalën tënde o Zot. Për këtë dhe për ulem dhe qëndroj përpara teje i parëndësishëm, i vogël, dhe them o Zot,
që beko, u betojën veten tënde, ti që bekon do më bekosh, dhe ti që shumon do më shumosh. Beko mo atë, o Zot, më shto. Beko familjen time, beko fëmijët e mi, beko.